Megjithatë, vota e shqiptarëve, zoti Selim, se ne ajo na intereson faktori shqiptar, çfarë rëndësie merr këtë herë? Sa vendimarrës mund të jetë edhe në zgjedhjen e presidentit të ri në raundin e 8 majit, ato të dytin, por sigurisht që më shumë se sa presidenti, ne presim me interes zgjedhjen e qeverisë së re. Sa vend do të ketë për shqiptarët në qeverinë e re të Shkupit dhe sa do të përdoret ky raundi sotëm për të parë të dy kampet e shqiptarëve, se sa peshë, sa mbështetje kanë dhe çfarë do duhet televizi në këtë ditë fundit drejt 8 majit? Rezultati sotëm do tjetë përcaktues pra se si do të duket dhe ku do tjetë pesha e forcës politike në kampin politik shqiptar, por edhe në atë Macedonës. Ndërkohë që vota e shqiptarëve është vot përcaktuese për presidentin e shtetit, dhe kur them vot përcaktuese, në qose nuk do të ketë një marrëveshje, le të themi, që mund të favorizoj partit politike shqiptare, ne mund të mos kemi edhe president në raundin e dytë, sepse vetëm në vitin 2016, pas një polarizim të jashtë zakonshëm, Macedona, si flasë si kampe politike, kanë arritur të i kalojnë cenzusin e nevojshëm për zgjedhjen e presidentit, që është 40%. Ndërkohë që nëse nuk do të ketë një marrëveshje e cila do të faktorizojë dhe favorizojë shqiptarët, mund kemi edhe një bojkot ose të heshtur, ose të hapur. Me gjitha të, unë vlerësoj se presidenti aktual i Macedonisë, zoti Stevo Pendarovski, ka bërë një punë të jashtëzakonshme në afrimin e etniteteve,